Jemi rikthyer në radio dashurisë për gjithë ata që e dëgjuan ju të tjerët me ka problem, po flisni për shishet e verës së mira që mund të gjesh në Itali dhe në Itali është një shprehje shumë e bukur që thotë il vino buono sta nella botte piccola, pra vera e mirë qëndron tek fuqia e vogël. Kjo mund lej për ty për shumë. Sa mua je fuqi e madhe, tha. Mua më ka pëlqyer shumë një shprehje në Firenze, ishte la birra piccola e immorale. Edhe vjen e thua paturësisht këtu. Ti bie ke moral. Un po, respekte Ariela Sheo për gjithë ata që po na ndiqnin që prej orës 18 deri në këtë moment, pra që nuk kanë shkuar ende në destinacion apo që kanë vazhduar të na dëgjojnë nga makina, kanë vazhduar në aplikacion apo në kanalin 10, e din shumë mirë që jemi duke bërë një super bisedë për Italinë me një mikeshën ton. Po pyetja ishte shumë e bukur dhe ëndërpreva të kërkojnë. Po tregonin për këto udhëtimet ku, si më thën, duhet bësh kompromis për të rënë dakord për diçka të caktuar dhe po tregoj se sa jam lidhur, Suada Daci. Suada Daci. Dëgjova këtë në radio, sa jam lidhur, po. Sa jam lidhur. Suada, na tregoj eksperiencën tënde më të keqe me dikë që ke ndar, le të themi udhëtim. Jo me dikë që je ndar. Që ke ndar. Ti mos të gatson. Po ti po ke qef edhe thua. Ja, shumë tregova shumë pjesën e dytë. Nuk na dëgjon njeri. Sa e kemi sherin në Top Albania Radio? 1 milion sa maksimumi. Ai gjithmonë Top Albania është radio me cilën jemi rritur. Është njësoj si programet italiane dhe Top Albania për ne. Në 98. Unë blia kaseta ti më. Disnim për Top Albania. Ai kam bler kaseta, ne vija nga Italia apo stafat për bler kasetat e Top Albania. Një këngë për ty mbaj radhën te telefoni dhe binim shumë me redial ka qenë atë. Rikthehemi te pyetja ndjes Ariela. Te përgjigja se përgjigjen. Në fakt në 2019 me mikeshat mia të gjimnazit që kishim vite pa u takuar, vendosëm bënim një udhtim në Amsterdam. Por po se ka qenë po njeriu thon deri në Durrës në Amsterdam, por po se kam harxuar shumë para sepse Hollanda është një vend i shtrenjtë, Amsterdami. Se dium të shtrenjtë Hollandën. Çunat që vinë nuk thonë që këta Hollandës apo okay. Nuk u kënaqja fare, pra nuk kishim në të njëjtin vibe. Ishte ndryshuar, vajtëm ne pa atë kopshtin e tulipanëve, ishte shumë bukur sepse atë majka që në një majke me vajtur, nuk si duket kishin kaluar shumë vitet, kishim ndryshuar. Pra ishte moodi i përgjithshëm i udhëtarëve, jo i lokacionit. Më duk sikur bënim gjëra për inat, pra dikush thoshte do bëjmë këtë, jo nuk do ta bëj. Duke u nisur qof nga unë, qof nga dhe nuk më pëlqen që nga ajo këngë marr mësim sepse të thash edhe kam shpenzuar shumë para edhe nuk jam kënaqur, kështu që gjithmonë me njerëzit i organizon ti apo ja lejon dikujt ta organizojë një udhëtim? Nuk jam një organizuese shumë e mirë. Domethënë unë them vazhdoni krijoni si të doni këtë, edhe shifemi kur të nisemi. Dhe shikohemi, po kur ti se mua më pëlqen ti vizitoj muzeumet, më pëlqen ti vizitoj kishat. Si mund të shkosh në një lokacion dhe mos shohësh një muze? Një të paktën një muze, një duhet ta shohësh për kulturën tënde për të kuptuar dhe lokacionin ku po shkon. Unë kam bërë së fundmi një udhëtim, po flasum pak për veten, po për të dalë te ty më vonë, kam bërë një mystery trip. Pra një mikesha ime organizonte një mystery trip, pra ti bëje një pagesë X 199 euro nëse nuk gaboj, dhe e merrje vesh ku do shkoje, kur shkoje në aeroport. Po sa bukur, po në çfarë periudhe? Kam një bërë para 2 javësh. Ishte shkuam në një lokacion që unë kishte shans të shkoj në Poloni, në Gdansk të Polonisë. Mama kanë komplimentuar shumë. Kush do shkojë në Gdansk të Polonisë nëse s'të çojnë me zorë? Dhe jam kënaqur pikërisht për këtë arsye, sepse më çuan në një lokacion që unë vetë nuk do ta kisha zgjedhur kur. Je tip që do ta bëje këtë gjë? Do ta bëja, po, do ta bëja, sepse edhe unë jam shumë, si të them, se s'po më vjen fjala selektive dhe do të them në më pëlqen kjo comfort zona. Kështu që kjo pjesa do ishte e bukur, vetëm do doja dia sa e ftohtë. Këto i merr vesh temperaturën e merr vesh 24 orë më përpara dhe lokacionin e merr vesh kur je në aeroport. Po ti jepet zarfi me lokacionin. Çfarë lloj udhëtare është Suada? E rehatshme, të thash jam e rehatshme, domethënë po thot Arioni specifike, po thot Arioni cheap apo luxury? Pra, hostel, Airbnb, hotel. Unë jam shigjetar me Ascendent Dem.
Unë jam dem. Dhe mua më ka dalë shumë demi në pa dhe pëlqen rahatliku në një farë pike. Që ngam demi çuditshëm, okay. Të pëlqen? Unë vë çip. Për mua unë mendoj që jam shigjetare çuditshëm sepse nuk jam aq aventurier sa janë shigjetare. Më pëlqen që ti kem gjërat. Unë për shkakun s'kam bërë kurrë camping, siç mund të kenë bërë shumë mikesha ose shok të mi. Nuk kam provuar kurrë si eksperiencë. Po hostel? Jo, s'bes. Jo, çysha ja, mos. Do me thënë nuk të ndash domën. Po ishte shumë luxury, do ta preferoja absolutisht. Por jam kush ka qenë eksperjenca më e keqe me një dhomë hoteli? Me një dhomë hoteli? Apo s'ke pas, kështu ke qenë gjithmonë e kujdesshme. Kam pasur shumë kujdesshme, po Italia në fakt edhe në për hotele Roma si ka hotelet e mirë tani, Roma ka hotelet skandaloze. Që janë në vend shumë të mirë, domethënë ata janë të vjetra në thelb, sepse ata ruajnë atë arkitekturën, por të pastra. Për shembull, më ka pëlqyer një Airbnb në Madrid. Më duken sikur kishte të pa e kurosura këto çarçafët, këto se jemi shumë të fiksuar ne në Shqipëri. Duam gjëra krok, domethënë. Nuk mjafton ti nxjerrësh nga kjo tharsja? Okej. Nuk e di, nuk më pëlqeu. Ma kishin thënë që spanjollët janë pak të pistë. Të tipit ke gjetur flokë, kështu gjëra është po eksperiencë. Jo, s'kam gjetur. Po s'ka udhëtuar ndonjëherë me mua. S'ka udhëtuar ndonjëherë me stili unë udhtoj çip. Un kam, nuk e di, domethënë mua më shijon udhtimi kur konsumoj shumë pak para dhe arrit ta shfrytëzoj atë destinacion maksimalisht në gjëra të tjera. Un parat i konsumoj për eksperiencë. Për eksperiencë. Për mua nuk është eksperiencë korromide, kështu më thon. Nuk për mua nuk është eksperiencë sa harxoj shumë para në hoteleri, sa ç'është të harxoj para në ushqim për shembull. Ushqimet më të veçanta, po. Unë prandaj kam frikë këto vende të çuditshme që ke ti se të them çfarë do ha, çfarë do konsumoj. Por nga ana tjetër gjithmonë udhëtimi kur shkon larg vendit tënd ku ti nuk di mundësisht as numrin e policisë etj, ndonjëherë mendon dhe për rrezikshmërinë e udhëtimit. Ti numrin e policisë kur shkon në udhëtim. Nëse dim këtu, nuk se di këtu. Mund ndodhi në Prag që më përdoqi tjetri. Vërtet të ka ndodhur ty ndonjëherë të kesh ndonjë skenë të frikshme ose të jesh ndjerë e pasigurt në ndonjë nga destinacioni që ke shkuar? Në qershor të vitit që lam pas, pra në 2025, në Milano unë shkova pash për 24 orë Justin Timberlake. Nga eksperiencat, nga koncertet që nëse ai njeriu do vi përsëri në Europë, unë do të shkoj, do ta shkoj përsëri sepse është. Edhe ke Jennifer Lopez ka qenë edhe tani për ta mbyllur se kemi një blok të shkurtër dhe do të gjejmë këngën që zgjodhe ti. E pe 24 orë, do të thënë ti e përndoj që ti. Jo, vajta në Milano në 11 isha në Milano. 24 orë në Milano, jo se pe Justin Timberlake 24 orë se gjë syt. Në mbrëmje, domethënë si bien një ditë më pas. Po, bëre një eksperiencë 24 orë. Do të tregoj pastaj këtë që pata pak si frikë. Ndjekin këngën tënde dhe rikthehemi. Si Adventure of a Lifetime, Coldplay. Kjo ishte kënga. Po se është ama për shigjetare. Kur të ndroj jetun me këtë këngë do më përcjellni, që po alë kështu. Që ja kush e di sa do të dalë deri atë sot do ta rivendosh. Kemi pas pak. Vetëm 6 minuta. Po si jo. Do më ftoni prapë, se kisha marrë shumë malli për radio. Ti vetëm gjithë destinacionin. Eksperienca e fundit në radio ka qenë në gusht të 2025 edhe nuk kam punuar. Edhe një radio lovers. Më pëlqen shumë, më pëlqen. Është për mua është nga mediat më të vogla. Domethënë që ne kemi ndërtuar një plan biznes, një plan bashkëpunimi për të nisur një emision para shumë kohësh bashkë në radio. Nuk e realizuar. Ja ku jemi dhe mund ta realizoni. Zëre se po e bën me mua për sa kohë me motrën time. Sot do na tregoje për Justin Timberlake edhe për faktin që je ndier një moment të rrezikuar ose çe ke përndjekur 24 orë. Në fakt më pëlqeu shumë dhe kur mbaroi koncerti kjo ishte në një stacion metroje pak përpara San Siros. Okej, San Siro është stadiumi i famshëm, po është dhe lagje San Siro, po. Pak përpara ishte ky bëhen shumë koncerte atje. San Siro është për ta themi këtë, është një nga lagjet më të vështira të Milanos, pra ku ka shumë kriminalitet. Ka shumë kriminalitet. Në metro pastaj s'është se ka probleme të tilla, unë ndaj me keshën time sepse ajo kishte pak më tutje dhe unë nuk shkova në shtëpinë e saj, se tani sapo është bërë mami edhe nuk dua të vëzis me njerëz dhe hotelin e kisha marrë në Duomo. Për herë të parë në jetë, në qershor, ora ishte 12, të 2025 Duomën, po, e kam parë bosh. Nuk më kishte ndodhur kurrë që atë zonë të Milanos ta kisha parë bosh, dhe nuk e di, pata një ndjesi, një frikë. Pak aliene si skenë, pak aliene, po ndërtohej. Kishte mjegull? Po me. Kishte mjegull, kishte 3-4 veta dhe udhtova aq shumë dhe pata aq shumë frikë sepse kisha dëgjuar që Milano tani më në këto momente që flasim në këto kushte nuk është më një qytet i sigurt.
këto, se janë ata të famshmit Maranza, këta çunat apo gocat që vijnë nga Afrika e Veriut. Nuk e di se çfarë kishte ndodhur me mua atë ditë, po kisha 30 varse në qafë, kisha vath floriri, sikur gjatë do më shikonte mua. Dhe ti po i thoshe të gjithë atyre që jam këtu. Kisha një çantë të vogël që kisha marrë komplet parat, kisha pasaportë me vetë, s'më ndodh se ishte klienti ideal ti për ata. Dhe nuk po gjej, domethënë isha me Google Maps dhe pra dukesh edhe turiste se kishe Google në telefon. Dhe rrotullohesha, nga që hutova shumë, domethënë rrotullohesha rreth hotelit dhe nuk e gjeja gjë në botë, u futur për ato rrugisa atë dhe pastaj më kapi paniku dhe pastaj tash thua ata qetëso se ti je shumë afër hotelit, thjesht duhet ta gjesh. Dhe kur vajta aty bija derës sa ata kishin zgjumi, bija derës shumë më shumë. Ti bëre horror fare mot. Po, edhe forta që s'ka ndodhur asgjë gjë. E di, por në këtë periudhë Milano është vërtet shumë e frikshme. Jo, nuk është kokën asaj, është Milano e frikshme. Ju këshillojmë edhe atyre që janë duke na dëgjuar që nëse udhëtoni drejt Milanos, udhëtoni me policin me vete. Jo, policë me vete jo, po gjërat me vlerë në xhepin e brendshëm të xhupit. Pa pasaportë, dokumenta. Gjërat me vlerë jam tu ja dhën, po të më shpëtoj. Jo, ti do ja japësh ose i mban çantë, nuk e kupton fare që ti vjedhin. Po, kur ke lekët aty duhet të kthesh pa pasaportë, si do kthesh e dashur. Pasaporta pra. Vetëm ky moment ka qenë pak i vështirë, pastaj gjithmonë udhëtime të tjera me raste gjëra kështu çuditshme. Jo, nuk mund të them, kanë qenë gjithmonë shumë soft. Po këto sëmundjet në udhëtim, unë për shkakun kam shumë frikë nga këto gjëra që mund ndodhin në udhëtim. Po se ti vetëm vende çuditshme, ndërsa ne në Europë me një ibuprofen do të vaksinohesh. Vetëm paracetamol, ibuprofen me vende. Ibuprofen, madje bledhe për Shqipëri se i kanë më të mira ata. Nëse jo Italia, kush? Cila? Kush ikuaj? E tham. Praga më pëlqeu shumë. Më dha një ndjesi shumë të mirë, do rikthesha përsëri në Pragë, doja ta vizitoja. Kështjellën e vizitove se po. E vizitova, po. Është një qytet shumë mistik, shumë i bukur arkitektura, më kujtoj pak ato librat e Remarkut. I plevitos shumë besoj. Mua më rastisin kohë të mirë, domethënë 15 gradë në Pragë, presupozohet se është një shumë e mirë. S'm ka pëlqyer Franca, Parisi s'm ka pëlqyer. Okej, mund të them. Ky emision mbyllet tu. Jo, ky emision do vazhdoj dhe do ndroj prezantuese. S'më ka pëlqyer Parisi. Unë s'kam shkuar në Paris, por nuk duhet të shkoj në Paris. Kam shkuar me njerëz që kanë vite, mikesha ime jeton prej vitesh atu, se ka studiuar, jeton, punon, nuk e di pse. Jugu i Francës është interesant, patjetër. Nuk është Parisi jugu i Francës. Po, për shembull, është shumë Itali jugu i Francës se sa. Po, është më shumë Itali. Gjermani se kam parë, do doja ta vizitoja pak. S'ke humbur ndonjë gjë. Gjermanin. Për shembull, Berlini do më pëlqente. Po vendet ku kërcehet të tipit Spanjë, Barcelonë, Madrid. Barcelona më pëlqen, Madridi po, dhe Madrid kam parë edhe një shfaqje flamenko, sa aty ka lindur në fakt. Kjo dhe Julka Grano. Po edhe unë bashkë me këto, ajo është një mrekulli, një emocion i jashtëzakonshëm. Po dhe Berlini është i veçantë, se është Berlini thonë që është për jetë qefi, Gjermanin do doja ta vizitoj. Fiks për Ariolën. Fiks, tamam, mund gjedh. Nuk di këtë po të them, po një gjë çmendur që ke bërë në udhtim, një gjë që të thua ashtu, në atë vend kam bërë këtë gjë, po ja fuskota. Mos janë nga këto që thuhen, more nuk ke bërë një gjë kështu, një eksperiencë. Gjëja më e bukur që un kam manifestuar janë vetëm koncertet, për shembull Justin Timberlake pëlqeu shumë, Jennifer Lopez në Luka. Në Luka, po në zonën e Milanit, afër Milanit. Do ta kisha vizituar kur. Aty është rritur Bjordi. Bjordi me zi. Në Luka, është rritur në zonën e afër Lukës. Ishte një qytet shumë i vogël, shumë interesant. Atë do ta kisha vizituar kur, se unë në fakt kur shkoj për koncerte, këngëtarët i zgjedh në për vende që nuk kam parë, pra dua të shoh edhe vendin, të shoh edhe koncertin. Këngëtarin që ke parë më afër, që të ka ndoshta dhënë dhe dorë. Jennifer Lopez, jo, dorën s'ma ka dhënë, po isha në vend shumë të mirë, domethënë isha, bileta shkoi pak më shtrenjtë. Ashtu është siç e shohim ne? Më e bukur Arion, domethënë e meriton dhe këto gjërat që thonë jo po nuk këndon, s'di të këndoj live. Unë nuk e pash të këndonte në një këngë të Celine Dion. Ishte e jashtëzakonshme, këndonte live, performonte, po flasim për një grua që është 58 vjeç, afër të 60 e kishte trupin shumë herë më të mirë se unë. Sa po kuptuam që na pëlqejnë milfët edhe ju çunat e regjisë. Sa Jennifer Lopez, 60 vjeç. Domethënë, destinacioni i radhës, cili do të jetë? Radhës do jem prapë në Amsterdam, në qershor do shikoj Guns N' Roses, është koncerti i parë për këtë vit, ndoshta do shikojmë bashkë dhe Tiziano Ferro në Napoli. Dua të shikoj Backstreet Boysat në Gjermani, janë ata prapë e kemi lënë bashkë. Do të shohim edhe Backstreet Boysat. Kemi Unë mendoj që është fiksillja që do më pëlqente të shija për kolegen time, pra ta rishija të lumtur të udhtonte. Normal se ke zënë shumë. Ajo udhton tani që po bën emisionin me ty s'po. Ti ja ke zënë këmbë. Vitin e kaluar duhet të kem bërë jo më pak se sa 20 plus udhime. Në vit?
Në një vit? Ka udhëtuar goxha. Wow, po si poston ti e poshtë, rimage për vetë. Jo, vete. kam postu, po kanë qenë dhe udhëtime të shkurtra, për shkakun kam shkuar edhe. Po si ndojte një javë nuk postohet në rrjetet sociale. Edita kam të qef të shikoj Finlandën, që është ajo me Aura boreale. Ata të dua ta shikoj. Aurora boreale. Po mund ta bëjmë bashkë atë sepse vitin tjetër do ta organizojmë një udhëtim për triptopin pikërisht në ato zona. Kështu që mund ta bëjmë udhëtim vipash. Këtu do se jemi çikani, ose udhëtim njerëzish personazhe televizive. Se duhet vishemi se është shumë ftohtë. Jo, është jashtë masës shumë. Në preferencat e tua shkon një vend i ftohtë apo i ngrohtë? Preferencat e mia pranverë, jo dhe verë shumë e nxehtë, pranvera vjeshta. Pra un jam tek maj qershor. Pra një xhupi let në darkë, ndoshta ti shër gjatë ditës. Mal apo det? Absolutisht det. Det, Det, po, gotë si jugu. Megjithëse nga i vendi që vi unë malet janë më të larta. Se për shembull Suada. Dëgjoj, për shembull po të shkoje në Zvicër për shembull. Në malet e Zvicrës. S'më pëlqen, kam qenë në Ziri, po s'më pëlqen. Jeni kënaqur besoj në shoqërinë e Suadës, edhe ne gjithashtu kemi mësuar më shumë në lidhje me personazhin, po dhe me personin dhe mënyrën se si udhëton. Shumë faleminderit. Suksese të dyve. Që ishe me ne, besoj se do na ndjekësh. Kemi edhe 2 pjesë të tjera të programit, më pas mund të pim një kafe. Ne të përcollëm. Okej, mirë. Se ne do flasim për sjenën tënde. Ishim me Suada Daci në Top Albania Radio, ne do të vazhdojmë dëgjojmë muzikë të mirë italiane, e mbyllëm me Conte. Ishte përjashtim për ty dhe do të rikthehemi përsëri në studio.